Përshëndetje të nderuar bashkëdhetarë. Në emisionin e sotëm do të flasim për aktivitetet që do t'i organizojë Ministria e Diasporës në kuadër të manifestimit Ditët e Diasporës. Për të sqaruar rëndësinë e këtyre aktiviteteve, në studio kemi zv.ministrin e kësaj ministrie, zotin Afrim Bekteshi. Zoti Bekteshi, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Atëherë, zoti Bekteshi, si do të jetë pritja e bashkëdhetarëve këtë vit? Po, faleminderit edhe një herë. Para se gjithashtu më lejoni që t'ju falenderojmë juve për që na krijuat këtë mundësi pra të prezantojmë agendën pra në tërësi që kemi përgatitur nisi Ministria e Diasporës të investimeve strategjike, që dedikohet kryesisht pritjes së bashkëdhetarëve tanë. Pra është një agendë me njësër aktivitetesh, pra gjatë gjithë kësaj kohë ata do të qëndrojnë në adhen e tyre, pra në Kosovë, ku do t'i shpalosim besoj gjatë minutave në vijim. Sigurisht, por si aktivitet i parë është kampi dhe shkolla verores. Na sqaroni pak çka përmban kjo si? Po, siç thash edhe më herët, pra është një gamë e gjerë e aktiviteteve të cilat i kemi para përgatitur dhe jemi në përgatitje finale pra të realizimit të këtyre, ku një ndër aktivitetet e para pra është edhe kampi veror, i cili do të mbahet në bjeshtë e bukura të Rrogovës, ku në fakt përmes këtij kampi apo qëllimi i organizimit të këtij kampi është që fëmijët nga diaspora dhe fëmijët tanë nga Kosova pra të mund të bashkëbisedojnë, të mund të takohen, të mund të shkëmbejnë pra përvojat e tyre, njohuritë e tyre, dituritë e tyre, pra në mënyrë interaktive dhe në njëjtën kohë pra këta fëmijë nga diaspora të mund të njoftohen me përsëri me natyrën e Kosovës, pra me të mirat që sjell me historinë e Kosovës etj. Pra qëllimi dhe ideja është që fëmijët nga diaspora dhe fëmijët nga Kosova përmes organizimit të këtij kampi veror pra të mund të krijojnë një interaktivitet mes tyre dhe të shkëmbejnë pra përvojat dhe eksperiencat e tyre. Po, cila është mosha e këtyre fëmijëve? Nuk është ndonjë specifikuar. Jo, nuk është ndonjë specifik përveç moshave shumë të vogla, normalisht, pra mund të jetë nga 10 vjeçë përpjet, pra nuk është ndonjë moshë e caktuar që do të jetë, pra është nga 10 vjeç, 12, 13 e kështu me radhë. Këtu përfshihen si diasporë tërësishme apo bëhet fjalë vetëm për një shtet? Jo, absolutisht, ne nuk kemi basë një sondasi dhe nuk do të në këtë frymë, pra nuk... Apo ndoshta cili shtet e dominon, apo nga cili shtet? Jo, nga me që organizohet, pra në Kosovë... është mënyrë proporcionale kjo është? Dhe nuk mendoj, domethënë vitin e kaluar ka pas edhe fëmijë dhe do të ketë gjithsesi edhe tani, edhe këtë vit, pra nuk bëhet ndonjë përjashtim, asesi. Ne zakonisht ton potencialin e harxojmë duke unifikuar diasporën, sepse qëllimi dhe ideja është që ta bëjmë një diasporë unike. Ne flasim të gjithë shqip, jemi të gjithë shqiptar, kemi një kulturë, një histori, një traditë përbashkët dhe si tillë do të veprojmë. Kur flasim për kampin, e thatë që do të jetë në bjeshkët e Rrogovës, atëherë po për shkollën verore si është e menduar kjo? Thuaja gati është, si të them, e karakterit njëjtë, vetëm se, domethënë që gjatë qëndrimit të këtyre fëmijëve në vendindje, përmes aktivitetet të shumta që ne do t'i organizojmë, ata kanë mundësi pra që të elaborojnë tema të ndryshme dhe që për qëllim ka thjesht shprehjen e dashurisë apo si të them rritjen e dashurisë ndaj vendit tyre të origjinës, ndaj Kosovës, përmes temave të ndryshme, elaborimit të temave të ndryshme, pra gjithsesi qëllimi është krijimi i lidhjes sa më të forta pra të fëmijëve të diasporës me vendin e origjinës, këtë rast pra me Kosovën dhe me Shqipërinë. Domethënë janë gjitha këto aktivitete të organizuara pikërisht për këto qëllime, gjithmonë në lidhjen dhe fuqizimin, si them në krijimin apo fuqizimin e lidhjeve të fëmijëve të diasporës me adhën e tyre, sepse ne gjithmonë themi dhe atë që diaspora është një pjesë e pandashme e ADHEut dhe ne si të tillë do të punojmë dhe në këtë frymë pra do të vazhdimisht që tërë kapacitetet tona të shfrytëzojmë në këtë drejtim. Pra këtu ju flitet, janë të angazhuar profesorë apo më intereson mënyra se si zhvillohet kjo shkollë? Ju flitet për historinë, për gjeografinë, për... Po gjithsesi do të ketë mësues pra të mësimit plotësues pra që janë nga diaspora, po gjithsesi edhe mësues nga Kosova, do të ketë edhe zyrtar, do të ketë edhe nga Ministria jonë e Diasporës, pra nga Departamenti për Arsim, Kulturë, Rinjë dhe Sport para Ministrisë së Diasporës, pra do të jetë një mori, si të them, edhe nxënësish, por edhe e mësuesve të cilët do t'i shfrytëzojmë për maksimalisht këtë shkollë verore, këto kampe verore në të mirë të shkëmbimit, pra thashë të njohurisë
fëmijëve të dyanshme, pra, të diasporës, të fëmijëve nga diaspora. Pra nuk është mësim klasik, është mënyrë. Jo, qëllimi është thjesht tash në fillim interaktivitetin mes tyre fëmijëve dhe mënyra se si zhvillohet një mësim atje dhe se si zhvillohet këtu, çka ofrohet atje përmes mësimit plotësues, çka mund të përmirësohet në këtë drejtim. Pra gjithçka që lidhet rreth ruajtjes identitetit të tyre kombëtar, e që nënkupton identitetin gjuhësor, kulturor, trashëgimisë, historisë, muzikës, traditave në përgjithësi etj. Megjithatë e përmend kur po bisedonim para se të filloj emisioni, thatë që është edhe një festival. Si është menduar të jetë ky festival? Po, do të jetë një festival. Ku do të jetë? Ky festival pra i dedikohet fëmijëve të diasporës, që do të organizohet në sheshin Skënderbej. Në Prishtinë? Në Prishtinë, po gjithsesi, ku përmes këtij festivali fëmijët nga diaspora do ta kenë mundësinë ta shprehin talentin e tyre në fusha të ndryshme, veçanërisht në fushën e muzikës, kulturës dhe gjitha këto. Domethënë, ky është një festival që u krijohet mundësia fëmijëve nga diaspora që të shprehin talentin e tyre. Kjo është ideja e organizimit të këtij festivali. I cili do të mahet në sheshin Skënderbej pra në qendrën e Prishtinës. Është edhe një aktivitet tjetër që ka të bëjë me aktivitet takime tradicionale me investitorë nga diaspora, cilët kanë investuar në Kosovë. Si është ky, ndoshta mund të na elaboroni pak? Po, në fakt, tërë institucionet e Republikës Kosovës kanë hapur dyert dhe do të jenë dyert e hapura për pritjen e tyre, marr parasysh kontributin e tyre ndër vite dhe normalisht do të ketë aktivitete jo vetëm të organizuara nga Ministria e Diasporës, po do të ketë takime dhe aktivitete të organizuara edhe nga institucione tjera. Në këtë rast nëse zgabohem, kjo aktivitet do të jetë organizuar pikërisht nga Kryeministria, ku në fakt Kryeministri i vendit. Jo, nuk është bëhet fjalë për një takim tjetër i cili është nga Ministria e Diasporës. Është fjala për takimin me investitorë, ndërsa ky takimi tjetër ka të bëjë me vetë takim që bëhet me kryeministrin në zyrën e kryeministrit. Ne po flasim për takime tradicionale me investitorë. Po normalisht ne bëjmë takime të tilla zakonisht për shkak se ta krijojmë mundësinë për të bashkëbisedojmë investitorët që deri tani kanë investuar në Kosovë, por ata potencial, në mënyrë që të evitojmë pra ose të tejkalojmë sfidat rreth nxitjes së investimeve në Kosovë, ku në fakt kjo ende mbetet një sfidë, sidomos eliminimi i barrierave të ndryshme, qofshin doganore, tarifore etj, pra krijimi i lehtësisë së nxitjes apo thithjes së investimeve nga diaspora, veçanërisht për pjesëtarët tanë nga diaspora. Domethënë janë takimet që janë vazhdon e takimeve që i bëjmë të shumta brenda një viti kalendari, ku në fakt kanë për qëllim pra nxitjen e investimeve nga diaspora dhe veçanërisht të investitorëve që vijnë nga diaspora jonë, e që në fakt përmes tyre mund të krijohen lidhje që të nxisim dhe investimet tuaja direkte nga vendet ku ata jetojnë dhe veprojnë tani. Për të elaboruar një shembull, është e thjeshtë dhe e lehtë që përmes një bashkëdhetari tanë mund të nxisim një investitor potencial gjerman apo zvicran apo të ndonjë shteti tjetër, pikërisht përmes kësaj urës lidhëse nga bashkëdhetarët tanë. Pra janë takime të cilat i bëjmë janë të shpeshta pra këtu sqarohen me aspektin ligjor me të gjitha. Me të gjitha gjërat, domethënë është një pako e përgjithshme ku në fakt elaborohen gjitha këto tema që ne si institucione kemi për obligim të krijojmë lehtësira sa më të mëdha për nxitjen e investimeve nga diaspora. Flasim për takimin i cili, sepse unë e lexova më herët tek këshilltari i kryeministrit Haradinaj, i cili ju ka bërë një njoftim ku thuhet që me 29 korrik i ka ftuar të gjithë bashkëdhetarët, sepse kryeministria i hap dyert për bashkëdhetarët. Jeni në koordinim me këtë? Po. Për çfarë bëhet fjalë, domethënë? Fillimisht jeni të përshëndes këshilltarin e kryeministit Haradinaj, zotin Bayramulaj, i cili po bën një punë të jashtëzakonshme në diasporë. Po, thashë edhe më herët që jo vetëm Ministria e Diasporës, pra ka gjitha institucionet e Republikës Kosovës kanë hapur dyert në pritje të bashkëdhetarëve, dhe në këtë rast, kjo aktivitet besoj që është organizuar nga vetë Kryeministria dhe Kryeministri Haradinaj, ku në fakt do të krijohet mundësia besoj e shkëmbimit po këtyre temave të cilat i thamë edhe më herët, me të gjithë ata bashkëdhetarë të cilët janë mësuar investimeve ose si them duan ta koncentrojnë kapitalin e tyre investues në vendin e origjinës pra në Kosovë. Domethënë është një takim i cili është i organizuar pikërisht nga Kryeministria, por që normalisht nuk përjashtohet që do jemi pjesë e takimit edhe ne si Ministria e Diasporës. Domethënë ka një mori takimesh, agendash të
organizuara nga shumë institucione të Republikës Kosovës, edhe nga Ministria e Kulturës, ku në fakt ju dedikohet pra pritjes bashkëdhetarëve tanë në Kosovë. Pra ju si ministri jeni koordinu edhe me Ministrinë e Kulturës për të organizu këto, sidomos kur ishte fjala tek festivali, apo jeni vetë si Ministri e Diasporës? Në fakt, gjithë kjo agjendë cilën unë tani po prezentoj, me këto aktivitete është si them e përgatitur vetëm nga Ministria e Diasporës, jo në bashkëpunim me ndonjë ministri të linjës, por kemi edhe duhet potencoj këtu se kemi edhe organizime ose aktivitete të bashkëorganizuara me komunat e Kosovës, që në fakt ose përkatësisht me drejtoritë komunale të kulturës, rinisë dhe sportit të komunave përkatëse. Për shembull, përveç këtyre aktiviteteve që ne i kemi si ministri, ne i bashkëorganizojmë dhe i bashkëfinancojmë disa aktivitete tjera, të cilat programin dhe përgatitjen e aktiviteteve e bëjnë drejtoritë përkatëse të komunave, drejtoritë pra të kulturës, ku në fakt ne si Ministri e Diasporës i bashkëfinancojmë apo i mbështesim, dhe me një farë forme del një aktivitet i përbashkët, një bashkëorganizim me drejtoritë komunale, që gjithmonë pra po flasim i dedikohet pra pritjes së bashkëdhetarëve tanë, por që programi është i hartuar dhe i përgatitur nga drejtoritë e qyteteve përkatëse. Duke nisë nga qytetet më të mëdha të vendit, pra Prizreni, si Prizreni, Peja, Mitrovica, Gjilani, Gjakova, Vushtria, dhe më veç sot fillojmë Vushtri, kemi një koncert madhështor me pritje të bashkëdhetarëve, e kështu që ditë pas dite do të pasojmë pra aktivitetet të ndryshme edhe në bashkëorganizim me komunat e Kosovës. Është edhe një konferencë me temën gruaja në diasporë, digë fuqishme kundër asimilimit. Po, është një konferencë që dhe vitin e kaluar ka qenë mjaft e suksesshme, pra mbahet me gratë e suksesshme nga diaspora, ku vitin e kaluar kanë qenë në numër goxha i konsiderueshëm, afro 100 gratë që kanë marrë pjesë në këtë konferencë, dhe qëllimi pra i kësaj konferencë që në fakt do të jetë i përvitshëm është të vëhet në pa pra roli dhe rëndësia, kontributi i gruas, i motrave, i nonave tona në diasporë, pra në raport me ruajtjen e identitetit kulturor, gjuhësor dhe kombëtar në përgjithësi. Pra, na e dim se aksesi apo impakti kryesor direkt tek fëmiu është nëna, dhe me që është kështu, atëherë normalisht roli dhe rëndësia e nënës nuk përjashtohet në ruajtjen e këtij identiteti. Dhe në këtë rast, duke marrë parasysh pra kërcënimin permanent që kemi ne diaspora jonë pra në përgjithësi nga asimilimi, një kërcënim që është evident, atëherë roli nënës dhe rëndësia saj është mëse domosdoshme. Dhe në këtë kontekst, pra, kjo konferencë me gratë e diasporës organizohet pikërisht nga Ministria jonë, pra gjithmonë duke vënë në pa rolin dhe rëndësinë dhe duke stimulu që më tutje të nxjerrim ide, plane konkrete se si duhet që kjo formë pra të funksionojë mirë më mirë, pra gjithmonë në kuptim të asaj që ta eliminojmë pra të ikmi kërcënimit permanent nga asimilimi. Të ruhet gjua. Të ruhet gjua, normalisht, gjua kulturore. Pra folëm për aktivitetet që do t'i keni, flasim rreth pritjes se si do t'jetë në përgjithësi pritja e bashkëdhetarëve atëherë. A jeni mobilizuar si ministri, por edhe si institucionet që kryjnë shërbime thjesht që t'jenë dispozicion tyre? Duhet jemi korrekt paraprakisht, një çfarëdo që bëjmë për diasporën tonë është e pakët. Ta e kam thënë dhe vazhdoj ta them dhe do ta them në vazhdimsi, sepse roli dhe kontributi i tyre pra i pakontestueshëm dhe në mënyrë kontinuele nënkupton këtë që ne sado që bëjmë për ta është e pakët. Por ajo çfarë do të them ne është pikërisht kjo që ajo nevojitet më shumti që kur vinë në Kosovë, në adeun e tyre ne të çmallemi paraprakisht, të organizojmë koncerte të tilla, të këndojmë dhe të vallëzojmë shqip, pra ashtu siç na ka hije neve shqiptarëve, dhe mendoj që në këtë rrafsh ne si Ministria e Diasporës goxha mirë jemi të përgatitur pra në pritjet e tyre, por ajo çfarë është shumë e rëndësishme dhe që duhet potencuar dhe që duhet ta përçoj përmes valeve të Televizionit të Kosovës është se duke uruar mirëseardhje dhe një rrugë pra të lehtë derisa vinë këto në adeun e tyre, ju dëshiroj bashkëdhetarëve dhe apeloj tek ta që të bashkëpunojnë me gjitha institucionet të Republikës Kosovës, para, gjatë dhe pas qëndrimit të tyre në Kosovë. Për shembull, apeloj tek ta që duhet të ndërveprojnë me qendrën kombëtare për menaxhimin kufitar të Republikës Kosovës, një qendër e cila ofron në mënyrë rekorde, në periudha rekorde informacione të cilat u nevojiten diasporës tonë, për shembull
me në pak minutave ofrojmë gjitha informacionin për pikat kufitare, që ata në fakt përmes marrjes së këtyre informacione mund të ikin radhave të gjata, pritjes në për pika kufitare. Gjithashtu rekomandoj që Policin e Sigurimeve pra ta bëjnë online, këtë e ka mundësuar Ministria e Diasporës qysh nga viti i kaluar, dhe mënyra kësaj pagese në mënyrë online pra eliminon radhat të gjata dhe pritjet e gjata në përkufi, sepse ato janë bërë shumë të mërzitshme dhe shumë irrituese. Bëj këtë apel dhe los gjithashtu diasporën tonë, gjithë bashkëdhetarët që gjatë qëndrimit tyre në Kosovë të kemi kujdes të shtuar edhe në trafik, sepse ne ende kemi kujtimet të freskëta të dhimbshme dhe tragjike që përfunduar me fatalitet vitin e kaluar, ku lutem dhe lut Zotin që të mos përsëriten këto kurrë, andaj shfrytëzoj rastin që të apeloj tek ta që të kemi një kujdes të shtuar bashkarisht, marr parasysh sepse fluksi i madh i tyre, ato mjetet shumëta në komunikacion, ndoshta mos përshtatshmëria e rrugëve tona në raport me frekuentimin e madh tashmë të ato mjeteve, mund të vim deri të ndonjë eksces i padëshirueshëm, por besoj se nuk do të ndodhin këto dhe uroj që t'ja kalojmë si është më së miri, ashtu siç e kemi para pa, sipas agjendës së paraprogatitur, dhe normalisht do ta kalojmë edhe këtë verë bashkë, duke u shmallur me njëri tjetrin. Po kur jemi tek shërbimet që ka të bëjmë nëpër komuna për të nxjerrë ndonjë dokument, keni bërë ndonjë takim me zyrtarë komunal që të krijojnë lehtësi apo mundësisht edhe të jetë orari i punës më i gjatë? Po, ka komunat të caktuara, kryesisht komunat e mëdha të cilat kanë zyre të veçanta për ofrimin e shërbimit për bashkëdhetarët tanë, ku në fakt do të punohet edhe me orare të stërgjatura, pikërisht që të jenë sa më efikas në ofrimin e shërbimit të tyre në raport me diasporën. Ne do të bëjmë gjithçka edhe në bashkëpunim me nivelin komunal që pushimin e bashkëdhetarëve tanë, pra ta lehtësojmë që ata ta kalojnë më shumë duke u çmallur, duke u kënaqur në familjet e tyre, sesa duke u marrë me ndonjë dokument eventual të tyre. Prandaj në kontekst saj pra po them që disa komuna të Kosovës kanë hapur dhe zyre tani në shërbim të bashkëdhetarëve, në ofrimin e shërbimeve, në dhënien e dokumentacioneve, pasaportave, në të njoftimeve etj. Pra dhe kjo do t'jetë, ne nga vitin e vit po përmirësohemi në fakt, normalisht do t'jetë pak kënaqësi edhe këtë vit, dhe i presim, janë të pritshme këto, po gjithmonë do ta kemi parasysh se nga vitin e vit jemi duke rritur cilësinë edhe të shërbimeve, në përgjithësi pra për pritjen e bashkëdhetarëve tanë në vendindje. Në disa komuna është thënë që ju është ofruar falas edhe autoparku i komunës. Po, është një rast që kam dëgjuar shumë në Ravës, nëse s'gabohem, ku kryetari i komunës ka ofruar parkingje pra falas për gjatë kohës sa që ndojnë bashkëdhetarët tanë. Do doja dhe do të kërkoja brenda mundësive dhe kapaciteteve që kanë komunat e Kosovës që të gjitha aplikojnë pra një veprim të tillë, por marr parasysh disa komuna kanë problem në vete pra çështjen e parkingut, siç është komuna Prizreni, se vetë vi nga Prizreni dhe e di që është shumë kogja problematike, por besoj që do të gjinin solucione të ndryshme edhe nga komunat që thash thjesht në fillim që të lehtësohet pritja diasporës dhe qëndrimi i tyre në Kosovë. Po në përgjithësi dihet që për vend parkim është problem sepse janë parkuar dhe disa herë jo rrallë herë thuaj se janë parë edhe në rrjetet sociale fotografi të veturave të parkuara vende pa vend, po megjithatë sa ka tolerime në këtë drejtim në raport me bashkëdhetarët. Po ajo flasim nga policia nëse keni pas takim me zyrtarë policore. policorë. Ajo çka thash, po, gjithsesi unë nëse s'gabohem ka një javë ku kam zhvilluar një takim pra me ndërmjetësinë e punëve të brendshme dhe jam takuar me zv.ministrin dhe me stafin e tij, pra gjithashtu isha në vizitat pikërisht tek qendra kombëtare për menaxhimin kufitar të Republikës Kosovës, që janë pasionuar me të arriturat dhe me punën që e bëjnë ajo ekip aty. Dhe në fakt ata janë, si them, online në çdo minutë, në çdo sekond madje në përgjigje të bashkëdhetarëve tanë, dhe prandaj përmes tyre bëra apel që të gjithë bashkëdhetarët që ja kanë mësuar këtyre ditëve të vinë në Kosovë, të bashkëpunojnë pra me gjitha institucionet e Republikës së Kosovës, veçanërisht me organet e rendit dhe sepse ne brenda kapacitetit që kemi po mundohemi të mbajmë rend dhe ligj. Dhe normalisht do të ketë konsiderat edhe policët e Kosovës në raport me diasporën, po gjithmonë kërkohet se them bashkëpunimi dhe bashkëbisedimi i mirëfillt ashtu siç duhet të jetë.
Dhe mendoj që do të ketë tolerime të tilla, sepse na thamë që komunat e ndryshme të Kosovës nuk ofrojnë mundësi tilla që të kemi parkinge të mjaftueshme etj. Dhe momentin që të shfrytëzohet koha sa më racionalisht mundohet dhe normalisht që ai parkon makinën diku ku vende pa vend, ku nuk është parking që themi lejuar, por megjithatë unë mendoj që gjatë një komunikimi ndërsjellë dhe të mirëfillt, mendoj që çdo gjë do të kalohet, është një val, është një fluks ku ne do të jemi të mirëkuptueshëm ndaj njëri tjetrit. Prandaj dhe e thash, do të ketë tolerime sepse duke parë gjithë ky fluks megjithatë ndron edhe gjithsesi, pas bisedave që kanë pasur takimit që kanë pasur për brenda Ministrisë Punëve të Brendshme, disponimi është maksimal dhe mendoj që do të gjinet gjithmonë mirëkuptimi dhe mbështetja në bashkëdhetarëve tanë. Nga të gjitha këto takime që i bëni me bashkëdhetarët dhe me siguri ju i dëgjoni dhe vërejtjet dhe sugjerimet apo ankesat e tyre, nga viti në vit, sa ndërmerren masa për t'i evituar ato pastaj? Marr parasysh pra një numër të madh që kemi të bashkëdhetarëve tanë diasporë, që oficialisht thotë që janë 800.000 bashkëdhetarë që jetojnë jashtë Kosovës. Është një numër goxha i konsiderueshëm. Është e pamundur që të flasim tani për një menaxhim apo për një organizim të mirë të diasporës tonë. Ne do të jemi korrekt në atë çfarë flasim dhe në atë çfarë themi dhe çfarë premtojmë, sepse është një diasporë goxha shpërndar me kërkesa të shumta, por që janë kërkesa shumë të arsyeshme, unë mendoj. Dhe e thash edhe më herët, ne jemi duke u munduar si institucionet e Republikës Kosovës, përkatësisht si Ministria e Diasporës si një instrument ENKAS që është i formuar si ulidhës ndërmjet diasporës në një ranë dhe qeverisë së Republikës Kosovës në anën tjetër, jemi duke u munduar në kontinuitet që të ofrojmë alternativa, që të hartojmë pra plane dhe politika që gjithmonë janë në dobi dhe në evitimin e atyre të problemeve që kemi pasur në të kaluar në raport me diasporën tonë. Normalisht sfida kemi ende shumë, sidomos sfidë për ne mbetet dhe mendoj që ndër sfidat kryesore, duke mos i përjashtuar të tjerat, është pikërisht organizimi i mësimit plotësues në diasporë. Këtu e shoh sfidën kryesore, nga se nëse ne nuk dim ose nuk mujmë, nuk ja arrim të organizojmë mësimin plotësues më mirë në diasporë, ne pra jemi të kërcënuar pikërisht nga asimilimi, siç thamë edhe më herët, dhe kjo do të na dëmtonte të gjithëve neve si shoqëri, pa dallim vendin se ku jetojmë, Kosovë apo në diasporë. Ideja dhe qëllimi është që ne ta ruajmë identitetin dhe identiteti ruhet pikërisht përmes gjuhës. Dhe nëse ne nuk dim dhe nuk mujmë pra të hartojmë politika të qarta që të organizojmë mësimin plotësues atje, ne dështojmë në këtë drejtim. Por jo, unë kam besim thellë dhe shpresoj që tashmë përmes ligjit të ri, që kemi diskutuar disa herë. Çfarë po ndodh me ligjin tani? Po ligji i ri në lexim parë ka kaluar, ju kanë nështruar dhe konsultimeve, do të thotë të komisionit parlamentare, tash ka një ngecje, ne dim se si janë duke zhvilluar punimet e Kuvendit Kosovës, po shpresojmë që gjatë mandatit gjithsesi do të kalojë. Kur e thoni ne dim, në çfarë aspekti e mendoni këtë? I referohem asaj sepse e di që edhe opozit janë të vullnetit që ligji i për diasporën të kalojë. Ne ju kemi konsultuar, ne ju kemi nështruar vitin e kaluar shumë konsultime publike, dëgjime publike në këtë diasporën bashkë me pozit dhe opozit. Dhe disponimi ka qenë, dhe roli i opozitit ka qenë konstruktiv, disponimi ka qenë maksimal që pasi të bën plotësim ndryshimin e ligjit, ky ligj duhet të kalojë në Parlamentin e Kosovës dhe është inkurajuese fakti se ai në lexim parë ka kalu, nëpër komisionet parlamentare ka kalu dhe mendoj që në një gjatë ditëve në vijim, po shpresoj që ndoshta para pushimeve verore që ky ligj të kalojë, sepse ka ligje shumë që janë duke pritur, mesin e tyre është ligji për diasporën. Prandaj kam shpresë dhe jam shumë optimist që do të kalojë. Është një vullnet opozit. Dhe mendoj që pikërisht tash këtë rast edhe ne si subjekt politik si të një takoj, dhe më thonë mas konsultave të brendshme, do të ashtuj maksimalisht, se nismë pra po flasë, nismë socialdemokrate, do të ashtuj maksimalisht që ligji të kalojë në Parlamentin e Kosovës. Po, kur jemi tek mësimi plotësues, kanalizon shkollën Shqipe apo mësimin Shqip në diasporë ligji? Po, pikërisht. Do të hyjë në
vi institucionale, pastaj nuk do të jetë më se siç po organizohet tani, apo si është mendu kjo? Këto është ideja. Do thotë deri tani ne e dimë se si ka funksionuar organizimi i mësimit plotësor në diasporë. Gjithçka ka shkuar në baza vullnetare, përjashtimisht do shteteve të cilat kemi arritë të bëjmë marrëveshje ndërshtetërore ku mësimi plotësor zhvillohet paralelisht. Mësimi shqip zhvillohet paralelisht me mësimin e shtetit përkatës, siç është për shembull rasti në Suedi, ne kemi shumë mirë të organizuar në Austri në disa pjesë. Do thotë po në vende tjera ku në fakt kemi koncentrim më të madh të shqiptarëve e kemi ende sfidë dhe mësimi plotësor është zhvilluar kryesisht në baza vullnetare. Dhe tani sipas ligjit të ri dhe domethënë parashihet që mësimi plotësor të institucionalizohet. Kur flasim për institucionalizim, në kupton që ky mësim plotësor pra të merr kohë dhe dimension institucional. Janë të specifikuara dhe të qartësuara mirë në ligj se si do të bëhet edhe financimi i mësuesve pra të mësimit plotësor atje. Me ligj këto gjitha janë të definuara. Sepse ky është një shqetësim i bashkëdhetarëve, prandaj. Absolutisht po. Ne jemi mundu sadopak gjatë vizitave që kemi pas dhe konsultave me bashkëdhetarët tanë në diasporë, jemi mundu që të shpjegojmë dhe të themi gjitha ato çfarë parashë ligji i ri në raport me mësimin plotësor dhe me gjitha tema tjera. Sigurisht, shtojnë sqaru se jemi në minutat fundit. Po, por ajo çfarë unë shpresoj dhe besoj që ligji pas votimit ligjit në parlament, ligjit i ri për diasporën, shumë gjëra do të rregullohen për së miri dhe do të ketë pra organizime dhe ditë mira për diasporën tonë përgjithësi. Një çështje tjetër që është me interes edhe për bashkëdhetarët, sepse është një pyetje vazhdueshme me këtë ligj, a parashihet të kenë hapësirë diaspora në kuvend, pjesëmarrja e diasporës në kuvend, apo është mendu, apo kjo është një çështje tjetër e cila duhet të kalojnë një herë të ndryshohet ligjin, komisionin? Është një çështje paksa më ndërdikuar dhe në planin e fatmesëm nuk mendoj që ndoshta mund të rregullohet. A parasheh veç ky ligj? Thjesht ligji parasheh që diaspora gjithsesi të ketë çësje në vendimarrje dhe në politikë bamje. Edhe plani veprimit që është domethënë tani me apo strategjia e diasporës parasheh një gjë të tillë, por tash sa mund të nënshtrohet një implementimi kjo vlen të shihet. Më interesoi vetë si ligj a parasheh. Do të nënshtrohen disa plotësim dëshimeve të ligjeve paraprake, pra në mënyrë që të krijohet mundësia që të ketë sipas kërkesave të tyre vende të rezervuar në Parlamentin e Kosovës etj. Po në planin e fatmesëm nuk e mendoj, të jemi racional atë çfarë them, që kjo mund bëhet, mund të realizohet. Duke shpresuar që në të ardhmen gjithsesi po, sepse diaspora është një potencial i madh dhe ka një bagazh pas vetes, cilët në fakt neve na nevojitet për ne si shtet i ri, është imediate përvoja dhe eksperjenca e tyre, qoftë edhe politike, qoftë edhe ekonomike, në gjitha sferat e jetës. Pra. Që thuaj se erdhëm edhe në fund të emisionit, atëherë nëse keni ndonjë mesazh për bashkëdhetarët në fund? Gjithmonë një minutat janë të pakta konfliktet për diasporën, sepse kemi një diasporë kohë gjatë të madhe dhe një diasporë që ka kontribuar shumë për vendin e saj, vendin e origjinës. Jo, do e përfund të thoja, të dëshiroj edhe një herë mirëseardhje në venditjet e tyre, t'ja kalojnë pushimeve në Kosovë si është më së miri, të shmallën me të afërmit e tyre, me familjarët e tyre dhe uroj që gjithçka të kalojë dhe të përfundoj ashtu siç e dëshirojmë. Pra pa ndonjë diçka që e apostrofuam më herët. Mendoj që do t'ja kalojmë gjithsesi mirë bashkë, do të vallëzojmë, do të këndojmë siç ne kohë shqiptarëve. Me manifestimin e ditës diasporës përfundon në gusht? Dita e diasporës është 2 gushti, po aktivitetet do të vazhdojnë edhe me tutje ka aktivitet që fillon tani edhe mbaron me 7-8 gusht. Domethënë është një mori aktivitetesh brenda një projekti. Prandaj por manifestimi qendror si zakonisht si tradicional që është. Atëherë zoti Bekteshi, unë të falenderoj. Faleminderit gjithashtu, ishte kënaqësi. Faleminderit. Të nderuar bashkëdhetarë, këtu është dhe fundi i këtij bashkëbisedimi miropafshim.